Situata në veriun e Kosovës është e qetë. Një dit pas përplasjeve ndërmjet policisë së Kosovës dhe grupeve të sërbëve lokal, kryetari komunës e Leposaviçit të Lulësim Hetemi ka hyrë sot në objektin e komunës pa ndonjë problem. Në Leposaviç ka shkuar sot edhe ministri i punëve të brendshme Gjelar Sveçla. Ndërkohë, kanë vazhduar edhe reagimet. Shtetet e Kuintit, Shëbaja, Britania e Madhe, Gjermania, Franca dhe Italia kanë lëshuar një deklaratë të përbashkët ku dënojnë vendimet e Kosovës për të hyrë me forcë në ndërtesat e komunave në veri të Kosovës, pavarësisht thirrjeve për përmbajtje. Edhe Bashkimi Evropian ka reaguar duke tërhequr vërejtjen se nuk do të pranojnë lëvizet e mëtejshme të një anshme apo provokuese, ndërsa thua se ruajtje paqës dhe sigurisë në teren duhet të jetë përparësi. Në anën tjetër, kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, tha se i kupton shqetësimet e partnerëve ndërkombëtar, por theksoi se çdo opsion tjetër do të ishte mosprëmbushje obligimeve kushtetuese. Shkurja e kryetarit të komunës në vendin e tij të punës do të duhet të ishte gjëja më normale e mundshme. Objekti i ndërtesës së komunës është e vendi ku shërbej qytetarëve mbi bazën e ligjit të kushtetutës, ai takon Republikës, ka thënë Kurti. Ndërkohë, në Beograd sot është mbledhur Këshilli i Sigurisë Kombëtare të Serbisë, ku është vendosur që forcat e armëtosura të jenë në nivelin më të lartë të gatishmërisë luftarake.